Ore e shumë çka tjetër, të cilat do i flasim së bashku me specialisten e mjekësisë familjare, doktoreshën Ruke Desku. Përkalojmë në pjesën tjetër, ku ajo tashmë është rehatuar. Përshëndetje doktoresh. Faleminderit shumë që jeni me ne. Shumë kënaqësi. Faleminderit, kënaqësi. Rehatoni, lutem. Faleminderit shumë që jeni me ne, siç e dim tashmë në rubrikën Mjeku me ne, ju ftojmë edhe gjithë juve, gjithë publikun. Faleminderit edhe ju për ftesën. Faleminderit shumë, shumë kënaqësi. Menjëherë do i kemi edhe numrat e telefonit në ekranin ton për gjithë ju që keni dëshirë më bo pjesë episodës edhe me Mark Shila nga doktoresha këtu në studio. Si fillim, si e kemi situatën këtë verë, jemi paka shumë në fund të sezonit, ka qenë e qetë për pësaj, apo jo? Sigurisht. Kryesisht ka qenë e qetë, ndoshta viteve tjera jemi sot kemi epidemitë ndryshmet Covidit, kemi qenë shumë matë ngarku me punë, kjo sezon ka qenë pak ma e qetë. Edhe pse kovet fundit paracitën raste sporadike të gripit, por nuk mund të them që është epidemi, paracitën raste. Kanë qenë kryesisht leta, apo jo? Me cilat simptoma kanë qenë gripet e këtij sezoni? Po, kryesisht kanë qenë me temperatura ashtu subfebrile, dhimbje fyti, kollitje, dhimbje trupi, kokdhembje, rrjedhje të hundëve, zakonisht simptomet të gripit. Në përgjithësi kanë qenë këto shqetësimet që i kanë pasur qytetarët, sepse padyshim që shqetësimin e parë që e kemi shëndetësor gjithë vim tek mjekësia familjare, tek mjeku familjar. Po mjeku familjar është porta hyrëse për të gjithë banorët. Zakonisht për të gjithë popullatën është portë hyrëse ku së pari duhet të kryen vizitat mjekësinë familjare. Mendoj që mjeku familjar ka për synim promovimin e shëndetit, rujtjen dhe përmirësimin e shëndetit të gjithë popullatës, zakonisht duke ofru shërbime gjithë përfshirëse. Qëka do të thotë shërbime gjithë përfshirëse? Do të thotë merret me gjithë problematikën shëndetësore dhe është dire hyrëse për të gjithë popullatën. Gjithashtu, të mjeku familjar mund vizitohen krejt popullata, pavarësisht a është fëmijë, do të thotë vizitohen fëmijët që nga lindja, e monitorojmë apo e përkujdesim e për rritjen e fëmijës, pasaj në adoleshencë, për të rriturit, për të moshuar, gjithashtu edhe përkujdesin paliativ që është mirë. Gjithashtu mjeku familjar ban vizita në gjithë vend, ban vizita në shtëpi, ban vizita në rrugë, në rastet, po mendoj të aksidenteve apo problemeve të ndryshme, në ordinancë, mjekun familjar e gjenë gjithë kënd, kështu që shërbimet e mjekut familjar janë të arritshme për gjithë kënd, gjithashtu janë edhe matë leverdishme, do të thotë janë matë lira, se sa të kërkojmë një specialist. Mjeku familjar është edhe si pikë referuse për pacient. Do të thotë mjeku familjar referon edhe për hulumtimet të ndryshme, për analiza, për hulumtimet tjera, referon për konsulta specialistike, për spital. Do të thotë është synim i gjitha shoqërive që se cili banorët këtë mjekun e vetë. Është ndërmjetësuesi më i mirë që me pas një shëndet të mirë. Për me pas një shëndet të mirë, thashë që mjeku familjar merret me gjitha aspektet, jo vetëm me smundjen, po merret edhe me aspektin psikologjik edhe social edhe ndoshta mjeku familjar se pare po të bon pacienti kontaktin e parë me motrën, më njëherë vjen të mjeku familjar, i cili mendoj se duhet tjetë një komunikus edhe është një komunikus shumë i mirë dhe ndëgjon pacientin për çdo ankesë që e ka dhe merret me gjithë problematiken që ai e ka. Është e vërtetë se gjitha problemet nuk mund t'i zgjidhë, por atëherë pacientët problemet se cilat nuk zgjidhen mjekësinë familjare referohen kujdes sekondar. Por padyshim është shumë e rëndësishme edhe kjo pjesa e bashkëbisedimit që përmendëm, sepse jemi mësuar të dëgjojmë shumë për frikën ndaj mjekut, edhe friksohemi nganjëherë se çka po na thotë, po, cilat kanë qenë, çka po na, çka kemi, çfarë shqetësime kemi mjekësore. Por atë ka edhe emrin mjeku familjar, do të thotë duhet mjekun familjar ta kesh si antar të familjes, ai të gjithë gjithkohë. Nështëta me regullë është të mos mbaj asë uniform, të mos shqetsohen pacient që kanë probleme qoftë psiqike, qoftë fëmija të shqetsohen, po ta konsiderojnë ta mansi. Tjetë gjithka shumë komode. Tjetë gjithka shumë komode. Edhe shumë rehatshme. Edhe të meret me gjithë problematike. Në mjeku familjar duhet tjetë partner i barabart me pacientin edhe në terapin, përshkrymin e terapisë.
se specialistat ndoshta nuk kanë kohë të merren me këto gjana, të pyesin për familjen, kur kem një pacient përpara, s'pari duhet të marrim një anamnezë gjanë edhe familjare, edhe të smundjes, edhe kështu që t'i ndërlidhim të gjithave, të shohim edhe kushtet, çfarë kushte ka, ka mundësi me ble atë që ka ne dojmë ja përshkru, kështu që duhet ta na herët të bashkëbisedojmë te dhe ta ndin veten mirë. Pa të shemë, për me qenë sa më e lehtë, normalisht për të dyja palët. Ndërkohë, nuk mundemi pa përmend COVID-19-ën, pa dyshim që ka lënë shumë pasoja, por a ka lënë edhe dallime, ndoshta edhe pasoja edhe te gripet që paraqiten tashmë? Sa ngjasojnë? COVID-19 ka në bazë të atyre që ka thonë, pacientat ka lënë shumë edhe në bazë të hulumtimeve që janë bërë, ka lënë pasoja, ka spaku, ka ulë imunitetin e pacientve, që ta shumë janë më të ndihshme edhe ndaj virusëve tjera, kështu që po paraqitje në rastin, ndoshta shumë shpeshta ka qenë shumë e rrallë, paraqitja e rasteve të gripit ka qenë shumë në kohë nxehta. Mirë po, tash po paraqiten raste jashtëzakonisht të shumta edhe në kohë nxehta. Si duhet kujdesemi? Çka duhet marr parasysh tashmë? Si të mbrohemi? Po, shiqof, gripi, kem gripe sezonale, edhe gripet që ne i quajmë ftofje, mirë po në popullat paraqiten krejt si gripe, edhe pse kanë etiologji krejt të ndryshme. Gripi sezonal zakonisht shkaktohet nga virusit e gripit A, B, C, ndërsa gripi ftofja e zakonshme, që në popullat edhe ai quhet grip, paraqitet me raste shumë më të lehta, një kohë pak më të shkurt, por nga virus krejt ndryshëm. Jo në rinovirus, që jo në dikun rreth 200 lloje, dhe ka mundësi që një person në brenda vitit 7-8 herëc muhet me grip të ftofjeve të zakonshme të rinovirus. Si të ndërsa, zakonisht, këto janë smundje akute të organeve të frymarrjes, të cilat transmetohen me antajrit, me anë sperklave, mënyrë direkte gjatë kollitjes, gjatë teshtitjes, ne mund t'i marrim ato viruse, ndërsa mund t'i marrim edhe në mënyrë indirekte, nëse prekim gjanat kontaminume, me qenë kontaminume me virusin e gripit. Zakonisht përhapet shumë shpejt, dhe ne duhet kemi kujdes si të mbrohemi nga mbrojtja e parë është vaksinimi. Zakonisht, vaksinimi bëhet në muajin tetor, dhjetor, në këta dy muaj, dhe mbron dikon mas, fillon imunitetin dikon mas dy javë të marrjes vakcines. Zakonisht, vaksinohen grupet më të rrezikume, që grupet më të rrezikume janë fëmijët, fëmijët mi 6 muaj mund të vaksinohen nga gripë, janë fëmijët, pastaj janë moshat e vjetra, moshat e shtyme, mbi 60 vjeqare, gratë, shtatzana, janë gjithashtu të ndihshme, duhet vaksinohen pa tjetër pacient me smundje kronike, sepse ata e kanë imunitet më të dobët dhe mund të përjetojnë shumë arand simptomet e gripit, se sa të tjeret. Gjithashtu edhe smundja të cilën e kanë urandohet shumë atepër edhe shumë jo shpesh, po ka raste që përfundojnë edhe me fatalitet, kështu që është mesar që ata duhet pa tjetër të vaksinohen në muajin tetor deri në muajin dhjetor. Gjithashtu mund të vaksinohen edhe punëtorë shëndetësorë të cilat kanë kontakti jashtëzakonisht me ata që janë për kujdes për të moshumt. Gjithë këta është mirë që të mbrohen nga gripi, me anë të vaksinimit. Si diçka mbrojtëse tjetër, duhet tjetë edhe zakonisht kur kemë ndëgjojmë që disa persona kanë grip, duhet t'jemi të kujdeshëm që mos afrohemi shumë një me të rëgjyrë. Të mbajmë distancë, se kemi mësu këtë distancën, tash nga kam vetë rutinë. Pastaj duhet vejmë maskë ose faculetën gojnë hundën, se këj bartët në formë me ajë, duhet të ushqehemi mirë, me ushqim të shëndetshëm, me pemë, perime, cilat zakonisht jenë të pasuna, me vitamin C, me hekur, me zinkë, cilat të mbrojnë
imunitetin, duhet flajm mirë, tajrosim ambientin ku rrim, gjithashtu duhet bëjmë aktivitete fizike. Gjitha këto ndikojnë shumë në ngritjen e imunitetit dhe ne mbrohemi më mirë nga gripi. Po cilat janë ato gabimet ndoshta që i bëjmë, të cilat nuk i kushtojmë ndoshta shumë rëndësi kujdesit tonë dhe shëndetit tonë? Po zakonisht kur fillon po mendoj kur fillojnë simptomet e gripit, ne ndoshta bëjmë vizita shumë tepërta. Edhe është mirë që zakonisht kur kem simptomat gripit t'i lajmërojmë familjarë që mos bëhen vizitat panevojshme, kontaktet panevojshme. Pra kemi pak panik në përgjësi. Po kem panik, po ne duhet të tregojmë apo të lajmërojmë që duhet të rrim në shtëpi, mos të dalim në vend se është sëmundje jashtëzakonisht ngjitëse, kështu që na shkakton edhe si shoqëni na shkakton dëme, kem mungesa në punë, mungesa në shkollë, fëmia, kështu që kur e dim që kem simptomet gripit, duhet që ndrojmë në shtëpi, duhet pushojmë, të pim sa ma shumë, të pim langjet në zeta, supa, pem, perime, të mbulojmë gojen edhe zgavrat e hundës me faculet ose me mask, gjithashtu duhet pastrojmë durë shpesh, të mos prekim zgavrën e hundës sytë, sepse këto mund shumë letë bartit infekcioni. Duhet, pas do të shtikje, pas do kolitje, duhet të pastrojmë durët me sapun, sepse na mund të prekim zë gjadë, mund të përhapim infekcionin. Duhet jenë të kujdeshëm, mos të rrim në vendet mbyllura, ku ka shumë njerë, sepse e përhapim infekcionin ma tepër. Definitivisht. Ju jeni çdo ditë tashmë me qytetarët, sa jeni të kënaqur me vendisimin e tyre, me gatishmërinë e tyre që mi najt gati shëndetit? Dhe po të thëmë drejten, ka lëramani, disa janë shumë kujdeshëm. Ka hapsir për përmirësime, a? Ka shumë hapsir. Në gjithdo herë kem hapsin për edukim shëndetësor. Nështë ka në dhe punëtor shëndetësor nevoj për edukim shëndetësor. Këto i banë veç mjeku familjar edukimin, edhe pse nështë ajo në masë, të një infermjeret, ata punojnë si ekip dhe duhet pa tjetër të informohem sa ma te për rrëtë përmisimit shëndetit. Kujdesi primar kërësisht e banë app këshilla, edukim shëndetësor, nuk merem shumë me smundje, merem me disa probleme, matleta, probleme të randa, merem specialistat, por kryesisht kujdesim për rujtën e shëndetit edhe për përmesimin, por mos me shku dhe në stadet matë komplikume. Ndërko për trajtimin e gripeve sezonale, normalisht luajnë një rol shumë të madhe dhe medikamentet që i marrin qytetarët, por shpesh herë e teprojmë, ndoshta kur kemi dhimbje të shumta, ndoshta pim më shumë se që duhet medikamente, ka disa që preferohen, disa që nuk preferohen. Sigurisht. Sa e teprojmë në këtë rast? Mendoj se teprohet pak shumë. Çka përdoret shumë dhe çka nuk duhet me përdorë? Puna e parë që pacient lajmërohet, thonë ke marrë antibiotik. Dhe fatkeqësisht në barnatore epën paracit mjekut. Dhe kjo është keqë përdorimi maj malë që ndikon shumë ramjet imunitetit. Në organizmin të anë keme dhe bakterje që janë pjesë organizmit të anë dhe mbrojnë. I qënë bakterje të mira, po thomë në gjuvën e me kuptu ma te për në gjusë. Dhe në rast të marjes të në na i shkatrojmë ato, kështu që e humbim imunitetin, i kënë dëgju shpesh edhe të kur kanë simptome gastrointestinale, barkqitje, gjatë kohës kur marin antibiotikë, sepse shkatrojnë edhe bakterjet e mira dhe do të thotë shkatrojnë krejtë trakti gastrointestinal që regulohet, me një fjalë që regulohet, kështu që e teprojmë shumë antibiotikë. Nuk duhet të marrim asë antipiretik kunder temperaturës, pa ungrit temperatura pak. Sepse na veç nuk e lomë organizmin të antë, kryon antitrupa kunder këti virusi, të e ullë temperaturën. Kështu që preferohet që pa ungrit temperatura dikun 38.5, të mosepet paracetamol, se paracetamol jo është bari cili përdoret, zakonisht e gripet në shkoj me terapi simptomatike, me paracetamol, me barë në anti-inflamatore, jo seroide, brufen, ditofen, për kur kem dhimbje trupi, se metem pa i përmend, ndërsa
këtu mundu me mes qarugjës, që jam e të mpaj përmen simptomet e gripit sezonal. Zakonisht simptomet gripit sezonal shkon shumë edhe me dhimbje trupit, dhimbje të muskujve, i ke ndinësht atë u thonë, s'po mu i muqun kom nga dhimbje të muskujve. Jemi shumë të plogër, zakonisht. Dhimbje fytit, kok dhimbje, mund paracitën vjedhje, barkqitje, kolitje, këto jenë shajat të cilat janë mirë, po në pjesën më të madhe, këto simptomi janë kalimtare. Kështu që pacientat ndoshta marrin diçka edhe vetë ose kalojnë edhe vetë, me përjashtim të grupet e rrezikume, të cilat mund të presim simptome shumë më të rënda, sepse ata grupet e rrezikume tregova janë ata popullatë që kanë imunitet më të dobët, kryesisht fëmia, gratë shtalzana, të moshumt edhe të smurt me smundje kronike, dhe të ata duhet kemi pak ma kujdes. Pa tjetër, doktoresh, do bëjmë një ndërprerje të shkurtër, përshkak se duket se kemi thirrjen e parë për sot, do kërkojmë patyshim një këshill prej teje. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, me kënd po flasim? Me Sanie nga Podiva. Zonja Sanie, mirë se erdhët në alarm. Cili është shqetësimi juaj? Shqetësimi juaj. Pecat ju dëgjojmë, se kemi pak probleme. Alo? Mundeni me vazhdu, tash për ju dëgjojmë. Keni ndo një pytje, po besoj për doktoreshën, apo jo? Alo? Apo më dëgjojnë, zonja Sanie? Duket se u ndërprej lidhja, por pa dëshim që do presin për pak momente, dhe sa ndoshta do e kemi sërish në linë, zonja Sanie, apo do një telefonuas të radhës? Alo, përshëndetje. Detje, si jeni? Përshëndetje, mirë falim derit, si jeni ju? Mi falim derit. Me kënd po flasim? Ona? Me kënd po flasim? Ona? Me kënd po flasim, kush po na thret? Me Sanie nga Podiva. A, zonja Sanie, ju rikthyet, na vjen mirë që jeni sërish në linjë. Cila është pyetja juaj për doktoreshën e dashur? Doktoresha është pyetja jam, çdo sa që po hakom shumë mbjellje, çdo një pemë me hongër, një çokoladë, një gjithçka është donëvish mbjellje më herë. Am dëgjone? Po, të dëgjoj. Zonja Sanie, unë nuk dija ke bo vizita zonja Sanie, po të preferoj që kërë të mjeku dhe duhet të mërsh një anamnez të plot, dim shkakun e vjeljes. Mund t'jem do shë avendo një helmim, për shambo? Jo, gjdo gja që e marrë, që sa ditë zonja Sanie e ke këso simptome? Kështu gjdo herë e kam, edhe gjdo herë po dim se. Jo, atëherë duhet të bëjsh një vizit të mjeku të mërsh një anamnez gjanë, e të caktohet shkaku pëse keni vjellin. Ndështëta duhet edhe konsult me specialist ndryshën, po duhet spajt të orientojit e mjeku familjar dhe të abon një vizit dhe të merë një anamnez të thukt, gjitha sisteme dhe atërë të vërtetojmë shkaku. Doktorit vëqë pak, edhe shumë kur të amet vë shumë dridhe trupin, gripse. Kom shumë dridhe, më ramendje. Ka dridhje trupi në momentin kur ha shumë ambël. Më ramendje dhe dridhje trupi. Po duhet të bëhen në analizat, shqiqohet edhe nivelli sheqerit edhe të gjitha ato, kështu që duhet pa tjetër një vizit në ambulant. Kjo është përgjigja për ju, zënja Sanie. Urojmë shëndet mirë për juve. Për i këtu veç s'kem si indimoj. Këto janë përgjigjet shila që mundemi mjabë, që me bo normalisht një konsult të mjekës. Vjellja shkaktohet nga shumë shkaktarë, kështu që ne duhet pa tjetër të shqyqojmë gjitha antë shëndetësore të zënja Sanie, edhe aspektin psikologjik, edhe aspektin emocional, edhe që regullimet fizike cilat mund t'i ketë, kështu që duhet të kemë një konsult. A ka raste kur mund nga trohen simptomat, si në këta zvjella ndoshta me gripin sezonal mund t'livet me qenësime? Po, kjo nuk ka shenjat gripit, nuk po të regon që ka këto, po të kam këto simptome, i kam një kod gjatë, edhe gjdo herë. Kështu që kjo mundet me pas dridhe, ku nëse ti vazhdimisht ki vjellje, por nësë patim këtu kotë, marim anamnez, a është qëtë, qëka si kështë. Normalisht, duhet një trajtim shumë më detajisht. Duhet një trajtim detaj. Mirë, do më larmoj po pësër regjia nëse do kemi edhe një thirje tjetër, apo nëse kemi dikë tjetër në linë për momentin.
Alo, përshëndetje. Apo nuk kemi, nuk kemi për momentin thirrje, por sidoqoftë do i presim. Doktoresh, u ndalem tek medikamentet që i shfrytëzojmë zakonisht kur kemi gripe të tilla. Disa që i kemi pa, ndoshta që janë shumë të përhapura, janë për shembull oke, që i përdorim edhe shpeshherë nuk preferohet. Thuhet se janë të dëmshme. Pse? Jo, keq përdoret nëse merret po mendojnë e teprume çdo herë. Ky është zakonisht shkakton edhe çrregullime gastrointestinale, është një bar antiinflamator, jo steroid që përdoret edhe nuk do të thotë që është i papërdorshëm, po jo të keq përdoret. Çdo gjë e keq përdorni. Për çdo gjë është Definitivisht, ka pasoja. Nuk mund të them që është një medikament që nuk ja vlen me marë, po jo pa konsult me mjekun. Mirë, e kemi edhe telefonatën tjetër, se shduket. Alo, përshëndetje. Alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje, kush po na thret? Gjonja nga Gjakova. Përshëndetje, mirë se erdhët në alarm. Cila është pyetja juaj për doktoreshën e dashur? Unë s'kam pyetje për doktoreshën, veç e përshëndesha ta përshëndes. Faleminderit. Faleminderit. Dhe të mirë njëtë. Shumë faleminderit, Gjon. Shumë faleminderit. Faleminderit edhe për thirrjen. Kjo është pacientje. Një pacientë juaja. Definitivisht është shumë e mirë kur keni mirënjohje nga pacientët. Ku ka më mirë se përshëndetjet e tilla? Kjo dëshmon një farë forme që edhe eksperienca apo dëshim ka qenë e mirë edhe je bo pjesë e familjes, apo she? Sigurisht. Gjanën e njofë si paciente moti, kjo ka jetu në klinë, gjithashtë të dhënë kam funu në klinë, tashme sigurin në Gjakovë, se u lajmëru nga Gjakova, po e përshëndes e dhënë Gjanën, ju uroj shëndet. Definitivisht edhe një gjithashtu. Ndërkohë që kur jemi të gripi, tashme jemi gati se në përfundim të verës, për pak fillojnë edhe binë temperaturat, kanë dalim edhe cili është dalimi mes gripeve që ndoshta shfaqen më shumë në verë dhe atyre që janë më shumë kur janë temperaturat e ulta. Zakonisht, për para gripet sezonale, për që ta quen edhe gripet sezonale, jo në paracit në sezonat në vendi ku ka klim ma të ftoft, zakonisht sezonit të në ka qenë prej tetori, deri dikun ka muj maj në pranverë. Ndërsa në vendet të nëzeta, ku klima është nëzeta, gripet sezonale paracitet edhe gjatë verës, por raste sporadike, jo ndërsa ndonjë epidemie madhe. Ndërsa ftofja, edhe kjo është loj gripi, tregova ma për para që të popullë quhet grip, kjo mund të paraqitet në çdo sezon, dhe dalimin mes tyre është sepse ftofja e zakonshme zakonisht fillon me dhimbje fyti. Zakonisht fillon me dhimbje fyti, gjithashtu karinit, rjedhje të hundve, apo kongestion të hundve, rjedhje lotve, mund të ketë kol, simptomet janë matë leta, edhe periuda është ndështa pak ma e shkurt. Ndërsa gripi sezonal që tash prej të torit veç pritet ndështa të ketë, zakonisht ka simptome pak ma të randa, kryesisht shkaktohet nga virus të gripit, inkubacioni dikun është për të dy, për të gjitha të gripet është 2 dit, zakonisht 1 dej në 4 dit, po mesatare në marim 2 dit, dhe është mjaft infektus, mjaft shumë shpejt për hapet. Zakonisht simptomet fillojnë dikun mas 2-3 dite dhe mund të zgjasin dheri një avë nëse gripi është ikë pa komplikum, nëse komplikohet, atëherë mund zgjatin edhe më tepër, 2 javë, 3 javë, mund zgjatin edhe më tepër dhe të komplikohen edhe me ftofjes, mund jetë më shkrive e gjana tjera. Për fund, a mund tjetë pasoja më të rënda gripi, të filloj me grip për të përfundoj me diska tjetër? Zakonisht personat cilat kanë imunitet të datë, personat e vjetër, ata me smundje kronike, shpesh mund tjetë shumë i randë, nga një herë dhe të përfundon me fatalitet, kështu që duhet kujdesimi për ta ma tepër, që të nësi mjek familjartë, kujdesimi për vaksinim, për edukim, që shmu mbrojt, si të mbrojmë, se zakonisht terapia në fillim është veç simptomatike, ki kolitje, pinqajna, vitamin C, tregova ma për para ushqimet që duhet i përdorim, temperaturën duhet ta mbajmë në kontrol, ama shenjat të rrezikshme, të cilat kur paraqitet gripi,
dhe mund të presin do një, së mund të pomendojnë do një komplike matrand, të fëmija është temperatura. Kur temperatura arrin 39, pa tjetër duhet të konsultoj mjekun. Pasaj është frymarrja e shpejtume që të regon që fëmiu veç ka marrë edhe pezmatim inflamacion të mushkënive, ka farë pneumonie, apo ndryshimi i lkurës, i ngjyrës e lkurës, shtangimi i qafes, të cilët mund të shkaktojnë do një kalje cipave trunore, meningjit, apo diçka, këtu e në shaja të cilat pa tjetër duhet ta konsultojmë mjekun. Gjithashtu edhe të rriturit, të moshat e vjetra, apo të ata me smundje kronike, zakonisht kur kanë frymëzanje, apo gulqim, që shtojmë në popull, apo kur kanë dhimbje gjoksi, pa tjetër duhet ta konsultojnë mjekun, kur kanë maramendje të përnihershme, apo kur kanë vjedhje shumë, ta kanë konfuzion, e ke pa nga një herë të vjetrit, kur kanë gripë, thoi nuk po din më orientu që ka po fletë në këto raste, këto raste priten komplikime më të mëdha, që pa tjetër duhet me vizitu mjekun. Po pësej që përmes kësaj bisede, jemi mundu që më japë këshillat mjaftueshëm për gjithë ata që janë duke në ndjekë, që me pasa më shumë kujdes në vijim. Doktoresh, faleminderit shumë, ishe shumë knaqësi. Faleminderit juve, faleminderit për ftesën, ishte një knaqësi, ishte edhe imja. Faleminderit shumë. Unë pak a shumë jo mundu, po ndoshta mjekësia është det, ka plot apo çka.